Edhe mirë se vini në këtë vlog sepse nuk i kam folur. Është hera e dytë për këtë vit që shkoj në palestër. Edhe jam shumë krenare për veten time. Ah, fjalë vërtet. Dua këtë vit ta marr seriozisht edhe palestrën, edhe shumë gjëra të tjera, të bëhemi akoma më të mirë në 2024, të rritemi bashk si kanal, si njerëz, të na shkoj mirë ky viti, sepse nuk e di po ju kam thënë këtu vitën mbar, nuk e di po kemi, jo, nuk kemi, është video e dytë për këtë vit, sepse i pari ishte e Dubajit që e vura javën e kaluar, kështu që tani po filmoj videon e dytë për këtë vit. E një vit të mbar me shëndet, me fat, me dashuri, me çdo gjë që juve doni. Kaq, nuk e di pse e fillova ta bëj gjithë këtë muhabetin, thjesht desha të t'ju them që u ktheva nga palestra, edhe që jam shumë krenare për veten time që nuk e lash pas dore, sepse fillovi viti edhe javën e parë isha në një fazë që thoshja do shkoj javën tjetër, s'ka që e mirë nesër, edhe e lia, edhe thash dje që ishte ere parë që vajta, që do shkoj, ose sot, ose kur. Kështu që vajta dje, vajta dhe sot, e ndi trupin si kur është ere parë prapë që bëj palestër, sepse kisha 3 javë të shkoja, e me pushime, me gjera, nuk isha vajtur fare. Dhe të lindjem e këputur, nuk mundem t'i ndjej kratë, nuk mundem t'i ngre lartë, këmbët më dhembin, kështu që kjo është edhe motivimi juaj të filloni palestër, edhe po keni atë frikën që do shkojnë në palestër, do më shikojnë, do më ashtu, do më... Të mendoni pak që çdo njeri në palestër shikon punën e ti, në përgjithësi është ajo, të marrësh iniciativën, se po e fillove, pastaj e rregullon edhe programin, edhe të pëlqen edhe më shumë, sepse unë çdo herë që mbaroj me palestrën, ndihem mirë me veten time, thjesht është ajo derisa të shkoj në palestrë, kështu që po doni të filloni diçka, mos e bëni direkt, do me thënë nesër, shkoni, kaloni jashtë nga palestra, të shkoni deri atje të paktën, të bëni këtë iniciativën, pastaj ditën tjetër, pas nesër, shkoni dhe hyni branda, mos bëni gjimnastik fare, pastaj ditën tjetër, shkoni prap, edhe bëni veç, atë, si quet, që hecën, nuk e di si quet, e kuptuat besoj, bëni veç atë, edhe ikni pastaj. Çdo ditë edhe diçka më tepër, edhe diçka më tepër, sepse kur shkon edhe nuk di asgjë, është normale që nuk do dish nga ku të fillosh, edhe mund të të duket edhe pak ç'a do bëj unë këtu, do më shikojnë, do ta bëj gabim, këtë janë di, që besoj që gjithmonë ka një njerëz që mund t'ju ndihmoj, edhe gjithmonë të kërkoni ndihmë po nuk dini diçka, por avash avash, step by step, çdo ditë edhe diçka më tepër, edhe besoj që do ja dini. Kam folur 5 minuta, kot, nuk e di pse që më kapi tani, i ke mandi. Unë ndërko, jam veç me këtë kafe që në mëngjes, ora ka vajtur 3 drekës, edhe në palestër isha pa bukë, edhe bëja të një ushtrim, edhe është ajo që unë kam edhe hekurin të ullët, kështu që është ajo që shikon të gjitha të zeza në basë një ushtrim. Ato njerës që kanë hekurin të ullët do të kuptojnë për që e kam fjallë. Edhe të një thash të haj diçka, për nuk e di edhe që të haj. Mami në ka bërë qiqra, nuk e di si quen, nuk mundim të them këtë fjallën. Por hëngra di e gjellë, kështu që nuk e di po dua prapë, kështu që mund të shkojmë edhe në supermarket, sepse nuk kam as tost brenda në frigorifer që ta kuptoni juve. Edhe dua të marrë 2-3 gjera kryesore, si të tipit më kam baruar salsa për makaronat, këto gjerat. Ato që hajmë unë për dit, i keni kuptuar deri tani, i dini, për mandësh, kaq. Ta mbaroj kafen time dhe do shkojmë edhe në palestër.
Nuk e di çka kam pasur. Nuk e di. Do shkojmë edhe në supermarket desha të them. Moro çelësat, të veshim edhe këpucët, të ikim avash avash në supermarket sepse ka kaluar ora edhe unë jam pa bukë. Ah, nuk e di po ja trego. Më duket ja tregova, po nuk jam edhe sigurt. Këto këpuckat të bukura besh, mi mori motra dhurat për Krishtlindje. Kam rënë në dashuri, nuk e di, njëherë nuk kam veshur atlete të tjera që janë kaq të rehatshme sa janë këto, New Balance. Edhe ngjyrat më pëlqejnë tepër shumë, beige dhe kafe shkojnë me të gjitha, sepse në fillim mendoja të merrja se motra më kishte thënë që do më marrë New Balance, edhe më tregonte disa stile. Edhe në fillim mendoja të marr ato klasiket të bardha me të zez, me blu të herët, diçka e till, ato klasiket që i dini, keni parë besoj në Instagram të gjithë. Po pastaj gjetëm këto me motrën në një site, nuk e di, Zalando më duket, ashtu quhet. Edhe i gjeti atje, edhe i pash, i thash, këto dua. Veshim edhe gjupin tani, sepse ka filluar ftohtë e mirë këtu në Athinë. Deri tani, deri para një javë, kishte super diell. Arrinin gradë deri 25-26, tani kanë rënë shumë, kanë rënë 10, 19, 15 atje. E, kështu që kam filluar edhe nuk po më pëlqen kjo koha, se zgjidhem në mëngjes, edhe them nuk dua të ngrihem nga krevati që është kaq i ngrohtë, kaq i mirë. Nuk kam oreks të bëj azi tani me këtë kohë, po hec mo, doja dal. Rikthimi në shtëpi edhe kemi tani supermarket full, siç mundeni ta kuptoni, sepse në supermarket me ikën më gjithë lekët. Me thënë marë 3 gjerë edhe 50 euro, ko balidi. Po e cma, jo, sot sa banin, këto që mora sot më duket ishin 26, sepse i gjeta disa oferta. Fillojnë me këto këtu, të preferuarat e mija, lejës në furë edhe janë me barbecue. Janë një ëndër, po nuk i keni provuar, ti provoni, ja u strasu gjeroj. Pastaj, kemi këtu që i mora për burger, për berger, jo që i bëj me mishun, a thjesht ve brenda salam djath e besi tost, thjesht më pëlqen pak që të ndryshoj shien, mos haj veç tost, e kuptoni. Por, normalisht more edhe buk për tost, ti kemi të dyja, ti ndrojmë, se që të tash, salam edhe djath për tost, që të mbarojmë këtë kombinimin. Pastaj, kemi dy salca pesto për makarona tona. Po mori babi dje makarona të zeza, po harova ti them dhe më marrë dhe salca, që unë e kisha haruar për vetën time. Pase kemi këtë lakum këtu për flokët, unë këtë këtu përdor gjithmonë, nuk e di kam provuar 2-3 brande, po kjo më pëlqen më shumë nga të gjithë është Sajos edhe qyët keratin. Më duke që nga to që kam provuar una, kjo është që mi mban më shumë flokët, është pak e shtrenë, më duke kjo ban 5 euro. Tani 5 euro me more me ullje që të rukëtoni. Edhe pastaj në fund, more dhe këtu, që janë Activia, kos, me cereale nga larë. Edhe more veç këta në fillim, pastaj të ajo goce që ke një plus një duratë, kështu që thosh super, edhe tani kam dy. Edhe ka që more, ki ishte supermarket haul për sot, këto gjërat 26 euro. Ndërko, nuk e kam treguar setin që vesha sot në palestër, që është seti i miri, nga Beleju. Edhe e kam bërë haulin në Instagram, shpresoj të keni parë atje, të keni parë këto robat, të dini nga ku janë. Por, po nuk i keni parë, po nuk më ndiqni në Instagram, janë këto robot nga Beleju. Po nuk i ka vën mami për të larë, do ja u tregoj pastaj, se më pëlqen shumë këto robot që zgjodhe kësaj radhe. Edhe këto janë super të rehatshme për palestër, këto streqet njërë, më mbledhin barkun, më bëjnë super. Tani duhet t'i ve këto në përbënde edhe të bëj edhe do një tost të hajt, tost me patatina branda, me ketchup, super vill dhe jetë për drek, për mingjes edhe për drek, që asë mingjes nuk kanë grën. Kaq, mami ndërko këtu ka bërë një cake, edhe kam buluar me këta. Ndërko, neve kemi një që është ka stile që ta vesh lartë të cake-u, që është e bukur duket, mami ka marrë këta, edhe ka vën nga lartë. Pastaj dua unë të kem guzhin estetik që të bëj video edhe foto për Instagram. I've been swimming in your ocean, drowning in emotion. Never been so present, so caught in the moment. One look, you got me frozen. I'll follow where
going, no, I could never leave, and you know. Bëra banj, më në fund ndihem një njeri tjetër, me pastër, ndihem bukur, mundem të shtrihem edhe te krevati im tani. Edhe hapa kamerën sepse desha t'ju tregoj, se më duket, nuk ja kam treguar këtë gjë. Kam marrë këtë varsën këtu, që t'ja u sjell afër. Shikoni sa e bukur është, me perla, edhe ka edhe këtë lulkat, që mami sa i pan tha këtë lulkat. Drita, pse duket kështu kjo drita këtu? Tani më mirë. Edhe më pëlqejnë tepër shumë perlat. Është nga Julia, nga brandi im i preferuar për bizhu. Vjen edhe Shën Valentini, kështu që apo më shikon ndonjë çun ose dhe gocat, sepse ka edhe për bura, kështu që mundeni të shikoni për dhurata. Se ka shumë shumë gjëra të bukura dhe besoj do t'i vlerësoj partneri juaj. Edhe kam edhe këto këtu, që këto ja u kishe treguar në një vlog tjetër, po tani morë edhe këto këtu, edhe i veshë të gjitha bashk. Edhe shikoni sa bukur duket, të gjitha gold, edhe yo-yo, edhe shumë pëlqejnë. Vërtet, që atëre që më arritën, nuk i kam hequr, veç këto vesh, janë për përdit, janë të thjesha, po janë edhe elegante dhe japin diçka kështu të bukur në outfit. A, nuk ju tregova ndërkohë edhe ato rrobat nga Belle You. Kam shumë gjëra t'ju tregoj, sepse këtë periudhën nuk e di çfarë më kapi. Krishtlindje tani. E kam marr shumë gjëra. Kam porositur edhe akoma po pres se më vijnë gjëra. Nuk kanë arritur akoma të gjitha, kështu që kur të shikoj diçka edhe ta kujtoj, do ju them. Ka që desha të them për Julian, do ja ulej dhe gjithë linket poshtë, edhe ka edhe super ulje tani për Shën Valentinin, që ta dini. Keni edhe kodin tim këtë këtu, që mundeni ta përdorni si gjithmonë, që të mirni 15% ulje plus ato uljet që ka sajti. E ka që, këtu mbrapa nuk e di po duket, po kam edhe një lule, se Shën Valentini për mua fillovi pak më herët. Tani nga kush është, kush ma dha, pse ma dha, këto i qarat, nuk mundem t'i them. Jo, nuk ishte arsye që ma dha. Edhe mua më pëlqen më shumë të marr lule, kur nuk ekziston një arsye. Dhe me thënë, nuk duhet të kem ditë lindje dhe të marr lule. Se atëre është, okej, kam ditë lindje, më mori lule, kupton. Por, kur është thjesht një ditë, kot, edhe ti nuk i ke fare në mendje as për dhuratë, as për asgjë, edhe të sjell tjetri, jo një buket ose një super dhuratë të shtrenjtë, një lule, o vlla, një lule, që kushton sa kushton? 5 euro, kaq, deri atje mund të shkoj çmimi, më lart nuk shkon. Po thjesht është ajo që nuk e pret, edhe është ajo surprize që ndihesh sikur tjetri të ka menduar atë ditë që të jep atë lule. Mua më pëlqejnë këto dhuratat, të papritura. Nuk e di po ju pëlqejnë edhe ju, po më thonë. Ndërkohë, kam edhe këtë librin këtu që më ka dhënë Rea. Është nga Mbire, për juve që nuk e keni parë videon e kaluar që ju tregova dhuratën që na bëri Rea kur takuam. Edhe është një kalendar për 2024-ën. Edhe unë desha ta filloj, të shkruaj, të organizoj pak ditët e mia. Edhe nuk dija si të filloj, por prap e kuptova që ishte thjesht iniciativë. Pse fillova dje, edhe fillova shkrojta disa gjëra për shpenzimet, për shembull që bëra në supermarket, do t'i kisha haruar, po i kisha shkruar në libër, edhe i mendova sot. Për palestrën e shkrojta, për disa video që duheshe të bëja për Instagramin e shkrojta, edhe të ndihmon të jesh më produktive te dita jote. Kështu që më pëlqen. Edhe desha tani të rritë të shkruaj edhe për nesër, 2-3 gjëra që kam të mendja ime në këtë moment. E që unë jam një njeri që haroj edhe shumë, po, kur i them shumë, tepër shumë haroj. E kështu që është diçka që besoj që do më ndihmoj brenda këtij vitit. Journaling është një gjë që dua ta filloj edhe ta mbaj në 2024-ën, me që morë edhe këtë dhuratë thash, kjo është një sign që duhet të filloj. Ktu besoj jemi më mirë. Po. Desha të them që qëllimet që dua unë të arri në 2024 janë për palestrën, për shembull, që ju thash që dua ta filloj dhe ta mbaj, për journaling që ju thash tani që dua të jem pak më e organizuar edhe dua të jem pak më produktive brenda ditës, sepse shumë herë thjesht do rri në TikTok, do digjem edhe do më ik koha kot, pa lidhje. Edhe nuk dua ta bëj këtë. Dua atë kohën që kam ta shfrytëzoj ashtu siç duhet. Një qëllim tjetër është të punoj pak më fort. Kam të mendje ime disa projekte që dua të arrit të bëj në vitin 2024. Nuk e di po do arrit, po thjesht dua të mundem shumë që t'i arrit. Nuk mundem t'i them tani,
se janë gjëra që shpresoj që do vinë edhe do t'i shikoni në orën që do jenë gati. Nuk dua të them gjëra para se të jenë gati. Dua të mundohem pak edhe për shkollën, për universitetin, sepse e kam lënë pas dore. Po, dhe njëherë mendoj që, okej, diku do japësh pak më shumë rëndësi, ose në YouTube edhe të puna ime, ose te universiteti, ose te gjërat të tjera. Kështu që nuk e di qa dua arrit të bëj. Thjesht, atë që dua është të mundohem për sa më shumë gjëra. Dua të më thoni, të më shkruani edhe juve poshtë qa qëllime keni për 2024, si besoni që do shkoj, do jetë prap një vit skandaloz, apo do shkoj pak më mirë. Unë shpresoj të shkoj pak më mirë, e shpresoj vërtet shumë. Më thoni dhe ju, nuk e di. Tani do thjesht të shtrijem pak. Mund të flej gjysore gjumë që të jem peri pastaj. Edhe do t'a vazhdem programin kur të zjatë. Erdi delivery të shpia. Delivery të greqisht. Në zua mua pastaj. Delivery është edhe në anglisht. Shugjën e ta kuptojnë shqiptarë. Si e themi? Nuk e di. Delivery qëtë edhe në shqip. Si qëhet? Ka e mërë tjetër? Delivery. Nuk kishim deliver në kondi me Shqipërile. Ma, përshëndet vlogu ti. Përshëndet i vlogu i lënës. Ma, përshëndet i lënës. Gëzuar edhe një vitë të mbritë të mbërë të kini se nuk kemi thënë. Bravo, të desha të them që është vlogu i parë që njësë. Bajta në më dhja i rote, ta kapa. Qik me vonet pa kapa. A, desha të provoj ato tutat, ato gjera që me e vëndje ti tregoj edhe të vlogu që nuk i kam treguar. I bure për të larë. I bure për të larë. Po jo nuk e kam vërë lëzë të rishë. I futën lëve të që posë kamë. E, mirë, hajdi, në zirë që do t'ja u dregoj. Do i bërë shumë t'ishtë. Na, ma, do të t'i marrë ato tutat që mëra unë dhurat për ditë lindje? Dhurat? Po. Ma në fujtë. Se mamin e kam pyetur 100 herë babin, do ta pyes 2-3 herë, do më thot jo babi mos prish lek për mua. Pastaj në fund do më thot ça do. Po mamin 100 herë ta pyesësh, 100 herë do thot, "Unë nuk dua asgjë. Mos më mirë në mua asgjë. Jo, nuk dua asgjë." Po me mamin them, "Po do të marr diçka, më thuaj ça do të ta marr." Jo, asgjë. Pastaj thjesht po pa do një gjë në shenjë, do më thot, do më thot, "Ah, këtë nuk do kurrë." Se shë vetë kem di plini që të më marrësh? A, më marrë të anime që i gjetë atë që së rritë me të një? E, së të them? A, e posë më të marrë. Dhurata janë të rritë. Veç të të tapaj do set, kishtë edhe blues të bërë. Më hojë qëmimi që të tapaj? Moj! Set me 30 euro, faj, veç më të tapaj së mëjë. He, bravo, ka që. Më hojë qëmimi që të them. Mami! Jo edhe për atë që të di ku ti vesh për punë, për shpi, për të dalë. Nuk janë, jo, nuk janë për punë. Në buzukja. Më hojë qëmimi? Ti vesh kur laj balkoni, kur laj bajna, kur laj saloni. Sepse njerëzit nuk kanë kuptuar për qa flasim, mora unë një palë tuta nga Bele Ju, edhe do t'i sjellë fjellë të rëgoj. Këto janë tutat të bardha që mora, janë njësi kështu poshtë. Nuk janë me elastik, por i në shumë bukur dheri poshtë, me thënë kanë pak këte efektin balun, po jo ato të trashat fare që, si për shumbull i ka marrë nga Nike-u që rinë njësi keqë mbrapa, se mbrapa rinë shumë të gjëra, edhe nuk duket edhe asgjë, dhe me thënë janë të të ropi, po. Se atë problemin kam unë që i thmonë me tuta të bardha, kam frikë ti martë, se them tani mund të vesh në një gjë nga brande edhe do duke në të gjitha, po jo. Kanë edhe një detajet e vogël këtu, një zemë. Një zemë rrushkë. Një zemë rrushkë, si thëtë mami. Do t'i provosh ma? Do më t'arë shmimin? Jo. I veshi dhe mami, të bukura të rinë, po mund të duash edhe medium large, më duket që medium large do të rri pak më mirë. Po në gjurë tjetër, nuk kanë që tjetër? Ka edhe kafe dhe të zeza ka. Kafe? Ti të regoj në gjyrat si duken edhe shikoj po të pëlqejnë apo ja. Në ty më pëlqejnë të e barë dhe po. Po si tuta janë të bukura. Shumë të bukura janë si tuta. Më pëlqejnë edhe materiali. Medium se mërë të në batë. Medium, po, atë po the, medium large do të rri më mirë besoj. Nuk ka small medium, medium large. Medium large. Do ju le linkun poshtë, ti shikoni edhe juve po doni. E ti mirëni edhe juve po doni. Po ti e të lira, jo po ti e në qërë. Asë nuk i dua po ti e në qërë. I dua të mira e të lira. Të mira e të lira nuk ka mami. Nuk ka e mirë, merë me të mira e shtrejta. Ah, bravo. Të lumë goja ma në fund, bravo. Nuk da i marë vetë, shu që meri. Bravo. Edhe me që ju thash për dhurata, mami ndërko, ka dit lindje 17 janar, mirë e thashë. Po. Bravo. Edhe babi ka në datën 30 janar.
Apo 31, 31 janar. Kështu që edhe un kam 23 janar. Kështu që i kemi të gjithë janar përveç motrës që ka në mars, mars. Si quhet? Në mars. Kështu që babit i mora dhurat këtu, e një set me tuta. Janë këto nga poshtë edhe ka këtë xhaketë nga lart, nga Nike-u. Nuk e di si do t'i rinë, se i kam thënë 2-3 herë provoj t'i shikojnë por i mirë apo jo, që të dim t'i ndrojnë po ashtu. Nuk i ka provuar. Kur t'i provoj do shohim. Tani po shkoj, po e ka, po e zhvesh, po e vesh me zor. Që ta shikojmë, ta flim mandi. Ishim ulur në sallon me mamin. Edhe mami rinte në Instagram, shikonte Reels-a njërën tjetrën. Edhe pa një reel që sofra ime. Dhe sofra ime t'uet. Dhe sofra ime. Edhe pa një recet me një qësht. Plakror, bërek, qësht. Ti plakrori me miell misri. Ti plakrori me miell misri. Edhe pa edhe tha do qëm t'a bëj. Edhe vërtet. Nuk e di, mami im është i vetmi njeri që vërtet i shikon në Instagram edhe i bën. Se unë në përgjithësi do t'i shikoj. Po nuk do t'i bëj kur. Do them, a, kjo është e mirë. Këta mbërsirën do t'a bëj sigurt. Nuk i bëj kur ndërkohë. Sa shishme, ti është ngopesh duke i parë. Po. Ti e njëri që ngopesh duke i parë, unë ngopem duke i ngrënë. Unë me sy, vetë që i pash atje. Mirë, tani shikoj edhe këtu që ti është e ngopur, nuk e për të ngrënë të kjo. Ishte shumë e kollaj të lana, pandaj unë grita, si shkëshë ndër ma të ngrisha. Ti është i përzien tëra, këtu bën një bullamaç, edhe... Diçka ka bërë këtu mami im tani. Një përzirje fantastike. Që është kjo nuk e dim. Mjell misri, pak mjell gruri, kos. Kos. Vez. Vez. Sod krip. Sod krip. Do jetë të në... kosin e tam. Tani do jetë edhe preshin që po e skuq këtu. Je edhe preshin që po e skuq mami këtu. Edhe djatë. Edhe ta që i përzien të gjitha një bubo maqijet në tepsi edhe pjekë. O, po, po, po! Shumë, pas taj që do darë. Që do darë? Në duke mirë. Të një, në shije... Rezultati pas pak, pas në njore. Pas në njore, dhe ju lajmërojmë edhe juve që ta dini. Dhe ju njoftojmë, jetë ur lajmërojmë. Dhe ju njoftojmë. Dhe ju njoftojmë. Që të dini dhe juve po duhet ta bëni apo jo. Ka që lana. Ndaroj filmi për sot. Jo për sot, për këtë moment. Vazhdojmë pas taj kur tamë. Mamit, i kanë bërë këtë këtu dhurat, që është një mos hato dasti. Edhe kemi thënë ta hapim të ditëlindje jote, mami. 17, javën tjetër ka ditëlindje, mamë ka ime. Unë javën tjetër ndërko filloj probime. E, momenti që ti po bën video, do e nxirësh në bakë si ta ke bërë ditëlindje, do me thënë. A, po. Unë e kam në 17, të mërkurën, po. Ti video në nxirë të premten. Të premten. Kështu që kanë kaluar ditëlindjet e mami. Kur ta shikoni? E, kështu që në komentet i shkruani mamit të bete dhe 100. Hasë gjë, së është në vëshme të shkruajnë, a dhe mos... E, mirë do të shkruajnë tani njerëzit se të dojnë. Mirë do të shkruajnë, mirë. Edhe këtë këtu, do të hapim javën tjetër me që mami ka ditëlindje. Kështu kemi thënë, unë po presë të pimos hatë. Do të hapim për ditëlindjen time, po Qa? Do jemi më shumë vetë. U, jemi shumë vetë. Pak të pish, më mirë taku për tënde. Dhe të hapim për ti me që të pi vetë. E hapim edhe sot në eve po duham. A, shtu. E pim. Me... Shtu. Me lakror, me njëll misli, me moskado dasti, qefo qef. Gati edhe bëreku lakrori nuk e di si quhet tani si ta them këtë që ka bërë mami. Pitën, diun. Gati edhe sallata që përgatiti babi, kemi këtu edhe domatinja, domatkat vogla, edhe darka jonë është gati. Ora ta provojmë, të shofin po është mirë edhe në shije. Në mirë që nga, nuk është kjo që. Do desha pak më shumë djathë, po nuk ishim. Do me thënë, atje thoshte 150 gram, neve kishim 100, edhe neve në përgjësim, kur të receta thot 150, neve vem 250. Kështu që jam me që nuk ishim. Po, do marrë nesër pak djathë të bardhë. Edhe thjesht do ta ve atje nën do ta shoqëroj. Se është e mirë, nuk është e keqe. Mirëmëngjes nga dita tjetër. E jem zjuar. Ora është 11:30. Sot u zjela shumë bonë.
por skaqe. Jo sepse e kam folur me Stelën edhe me Elinën, janë dy gocët që kam në universitet, dy shoqet e mia. Edhe kemi thënë të dalim, të lexojmë, të pim një kafe, se nuk e kam parë edhe gocat. Edhe tham të dalim për një kafe, po të marrim edhe librat me vete, të shikojmë ndonjë gjë, të flasim bashk, të pyesim njëra tjetrën, po kemi ndonjë gjë që nuk dim. Kështu që prandaj edhe un po bëjmë gati. Make-up-i is done. Tani pse dukem kaq keq? Ja, tani më mirë. Me dritat nanë, se kur të bjen dritat kështu, të krijojnë gjithë hijet të fytyra jote dhe dukesh sikur je plak. Tani shumë më mirë. Nuk kam vënë thjesht buskuq, sepse gjithmonë të vini buskuqin kur mbaroni me veshjen, që të mos bëhet pis bluza, çdo gjë që do vishni, do çvishni. Edhe çfarë të vesh tani? Nuk e di. Çfarë të vesh? Ime de lulu poli, me pjani de lulu, de lulu, de lulu, imagination, ime de lulu poli. Παράλληλη αγάπη στη συνείδηση μου αγάπη στην καρδιά φτερά. Προτού να σε γνωρίσω δεν χρειάστηκε να ζήσω ούτε μια φορά. Një tip nga mua që ta dini, kur jeni lyer edhe nuk doni të shkoj gjithë make-upi te golfi që do vishni, vini gjithë flokët këtu para edhe pastaj vishun. Edhe nuk ka asgjë, nuk u bë pis. Besoj që e dini, por unë thashta them për ndonjë vajzë që nuk e din akoma. Do vesh këtë golfin këtu edhe nga poshtë jinxet që sa hekurosa. Normalisht veshe dhe streqen nga branda, sepse ka filluar super ftoht, edhe unë nuk e duroj fare të ftohtin, po kur i them fare, fare nuk e duroj, nuk më pëlqen. Edhe prandaj po vishem tani mirë, kryp të vesh, duket këtë do vesh të zezin. Nuk e di, jam edhe me vones tani, edhe po më shkruan edhe Stella, edhe ka dhe të dritë, sepse unë po ri edhe po shikoj kryp do vesh. Po vesh këpucët e mia që të zbresim poshtë, sepse sa arriti shoqja ime. Edhe nuk e di pse bëj çdo herë këtë gabimin. Para se të vesh këpucët, marr edhe çantën në krah, që të mos mundem t'i ve rehat këpucët. Vura një balance, më duket jam okay. Vura edhe çantën time Burberry me palton. Me bluzën, a e ndrova bluzën në fund. Në fillim golfin tani vesha këtë këtu, se nuk më pëlqente me golfin. Edhe pantallonat e mia, jinxet e mia gri. Edhe jemi gati. Ikim. Vesha sot edhe syzet e mia të reja nga Hulja. Edhe ndihem shumë bukur. Ndihem shumë bukur. Ndërkohë ko është e vrentur fare. Edhe ka rënë edhe shi, sepse i shikoj rrugët që janë të lagura të gjitha, kështu që normalisht ka rënë shi, unë flie gjumë sigurt. Por nuk po pëlqen fare kjo koha, kam ftoht në këtë moment. Edhe dua të shkojmë diku ngrot, të pi një cappuccino të ngrot dua në këtë moment. Po presi dhe Stelën që më tha që ka arritur, ndërkohë nuk është këtu. Por do të presin, më mirë të pres unë njerë, se sa të më presa ajo çdo herë. Ja ku jemi të treja. Edhe erdhëm në qendër për kafe, sepse kjo këtu shoqja në mes jeton këtu. Edhe me që neve kishim makinën e Stelës, erdhëm neve këtej. Edhe bën super ftoht, nuk mundem t'ju shpjegoj, nuk i ndiej këmbët, duart, as edhe një gjë. Nuk ishte sot për kafe, sot ishte tërish në shtëpi. Hi. Stela ndërkohë sot ka erdhur me këtë pelushin këtu. Edhe nga mbrapa, ja. Stil, estetik. Have me in your possession. Had you swimming inside my affection. Both you, I came second. So I cut off the connection. Sa ikëm nga kafja, shkojmë për sëri në makinë. Ora ka vejtur 4 e drekës, unë nuk kam ngrën as e mingje, a, mingje se hangra. Hangra një tost para se ti nga shpia. Po tani drek nuk kam ngrën asgjë. Po më hajt pak buk. Kështu që, po rikthemi ora 4. Edhe unë nga ora 6 duhet të shkoj në palestër. Kështu që duhet të haj shpet e shpet. Të ndrojmë shpet e shpet edhe të ik direkt. Oh, u lodha.
Edhe ndodhi diçka që nuk e prisja, lexuam me të vërtetë. Sepse neve themi çdo herë që do dalim të lexojmë njërën tjetrën, e nuk lexojmë kur. Thjesht rim, pim kafe dhe flasim, por kësaj radhe diçka baram edhe bravo na qoftë. Ma në fund rikthemi në shtëpi. Nuk dua fare të shkoj në palestër, më flien shumë. Duhet të shkoj të haj diçka shpejt e shpejt. Por duhet të haj diçka të lehtë në këtë moment, sepse ju thash për një asnjë orë, për 40 minuta, duhet të shkoj në palestër, kështu që nuk mundem të haj diçka të rëndë. Babi dje nuk filmova. Sepse kisha mësim në mëngjes, bërëm një mësim në përmjet internetit, sepse ishte mbyllur universiteti, kështu që pastaj ndin të pak lexova, edhe më iku paka shumë dita kështu, prandaj nuk filmova, por djenë darkë babi në bëri karbonara, edhe më duket ka ngjelur pak, edhe mund të haj pak, se është ushqimi rënd, e di, po hëngra pak edhe nuk hëngra shumë, më duket nuk do jetë. Kaq, nuk e di. Mund thjesht të dua të haj karbonara tani, edhe këto të jenë justifikime, por do shkoj njerë në kushin, do shof. Edhe desha të them që dje që nuk filmoja. Kam tani këtu të skrivanie ime. Këtë këtu që ju kam thënë që dua të ndroj atë që ka branda. Edhe nuk dija deri tani ç'a të ve. Por mendova që mundem të bëj një si tip mood board, po jo fix mood board. Dua thjesht të krijoj një t'i tregoj se nuk mundem të ta shpjegoj. Kam këtë këtu. Okej, e printova dje. Por kuptova kur e printova që nuk isha ngjyrë në print, nuk e di si quhet printer. Te kjo këtu që printon, nuk isha ngjyra branda, kështu që dua të shkoj të nxjerr në një dyqan që kemi këtu të lagje që printon, edhe është disi kështu. Gjithë këto që shikoni këtu i morën nga Pinteresti, edhe i vura të gjitha bashkë në Instagram, te stories që mundesh të krijosh ç'a të duash ti, i morë i vura gjithë fotot që kisha marrë nga Pinteresti, edhe paka shumë, tani nuk duket asgjë se janë të zeze të bardha, por kur të shkoj ta printoj me ngjyrë do ta kuptoni më mirë. Këtu, te kjo foto këtu për shembull, kemi skincare, diçka që dua ta mbaj në 2024, se e fillova në 2023 bashkë me Skin Korea, që fillove dhe rash në dashuri me skincare-in, atëre fillove dhe më pëlqevi shumë edhe desha të marrë më shumë gjëra, se kuptova sa diferencë të madhë bëri te fytyra ime. Pastaj kemi këtë këtu foton, që tani e di që nuk duket, por është një date, këtu është date-i, edhe këtu janë dy gota, verë, edhe është diçka romantik për mua. Edhe këtë këtu e vura sepse dua në 2024 dua të mos dal gjithmonë në lokale dhe të pi diçka siç bëjmë çdo herë. Dua të jem pak më kreative edhe të bëj gjëra të ndryshme, si për shembull të shkoj në park edhe të pi diçka, e që të lidhem pak më shumë edhe me natyrën, edhe të bëj diçka ndryshe sepse edhe kur shkon gjithmonë në lokal edhe pin diçka, pastaj të mërzitet, nuk do të shkosh më, do mundohem, nuk e di po do t'i bëj. Pastaj këtu kemi disa njerëz që hidhen në date, edhe deti është dashuria ime, domethënë detin e kam te zemra ime, edhe në dimër edhe në behar gjithmonë them hajdeni të shkojmë në date, thjesht që ta shikoj. Era që ka deti, ndjesia që ka, gjitha të energji, nuk e di, unë ndihem sikur mbushem me energji kur shkoj në date. Pastaj këtu kemi një foto me një gocë që bën yoga. Edhe këtë vura sepse dua të mbaj gjimnastikën të jeta ime. Dua të vazhdoj si që ju thash. Edhe mund të jetë çdo lloj, domethënë nuk më intereson po do shkoj në palestër apo po nuk kam oreks të shkoj në palestër, mundem të zgjohem në mëngjes edhe të riposhe dhe të bëj yoga ose të bëj diçka tjetër. Në përgjithësi të lëvizem, të mos e lej trupin tim, se e kam edhe punën edhe në universitet veç e ulur, e në çdo vend shkoj me makina, kështu që as nuk hec, as nuk bëj asgjë, edhe dua të mbaj një lloj form gjimnastike, nuk më intereson ç'a, thjesht ta mbaj trupin tim në form, kaq. Pastaj këtu nga poshtë kemi ujë, diçka që për mua është shumë e vështirë akoma të pi shumë ujë, dua se thënë që më e mira është të pish të paktën 3 litra në ditë e ujë. Diçka që unë nuk e kam arritur akoma, por dua
në përgjithësi ta vej atje ta shikoj edhe të mendojmë çdo herë që ri këtu në laptop të them, "Oh, të pi ujë, të pi ujë, të pi ujë." Nga ana tjetër kemi këto dy pasaportat që këto besoj e kuptoni për çfarë arsye kam vënë, sepse dua të udhëtoj, dua të bëj udhëtime këtë vit, nuk e di sa, nuk më intereson, dua thjesht çdo vit të shtoj edhe një vend tjetër, edhe të krijoj kujtime, kujtime të reja. Pastaj kemi këtë këtu, consistency. Consistency është kur je, domethënë i rregullt. Nuk e di si ta them, si ta shpjegoj fix në shqip, se shkoni edhe juve në Google Translate edhe do ta kuptoni. E dua të jem consistent me videot, me provimet, me universitetin, me palestrën, me shokët e mi, me të gjitha gjërat të jetës ime, dua të jem consistent. E do mundohem të jem, nuk e di po do arrij, po thjesht është një qëllim që dua të vepër 2024-ën. Pastaj këtu kemi koncert. Dua në 2024 të shkoj të paktën në një koncert, sepse vitin e kaluar më duket nuk vajta fare. Edhe koncertat unë i adhuroj, i shikoj në Instagram që shkojnë njerëzit edhe vërtet gëzojmë kur i shikoj. Pastaj këtu kemi lek, ky viti duhet të jetë një vit që do mundem të kursej. Duhet të kursej, nuk e di sa, nuk e di sa mundësi do kem, sepse shumë herë e them po nuk është kollaj, se si tani mora kameran, mora telefonin, e duhet të marr edhe laptop pastaj më vonë, duhet të marr edhe një objektiv tjetër për kamerën që kam tani, kështu që janë shumë gjëra dhe shumë investime për kanalin që i bëra të gjitha bashk. Nuk e di sa do arrit të kursej, po është diçka, është një qëllim që dua të kem në 2024. Këtu kemi në fund to do, living the moment, që do me thënë të jetosh në moment, nuk e di si të shpjegoj fix. Dua të jem pak më prezente, do me thënë shumë herë jetoj, bëj gjëra, edhe nuk i gëzojmë vërtet, sepse mendoj, a, të bëj edhe diçka tjetër, ose të bëj diçka tjetër, gjithmonë e kam mendjen time në të ardhmen. Edhe është diçka që dua të ndroj, sepse është edhe ajo që je 20 vjeç edhe duhet të bëj shumë gjëra, duhet deri në moshën 30 të kem arritur gjithë gjërat që kam të mendje ime që duhet të bëj, por jam shumë e vogël në fund të ditës edhe kam gjithë kohën para edhe thjesht nuk dua të vrapoj, se gjithmonë vrapoj, dua thjesht të jem pak më e qetë këtë vit. Do shohim si do shkoj. Kur të printoj edhe ta ve, do ja u tregoj edhe juve, do ja u sugjeroj ta bëni edhe juve, sepse është diçka që e shikon çdo ditë, e ta vini diku te dhoma juaj dhe shikoni çdo ditë, sepse të inspiron. Kam folur shumë edhe duhet shkoj të haj. Jam gati, undrova shpet e shpet që të mos vonohem. Kam veshur streqe nga poshtë, e kafet që kam, një bluzë besh, kafe, nuk e di që në gjyrë është. Edhe që jetën time nga lartë, do vesh edhe gjubin tim, sepse ka super ftohtë jashtë. Do marrë edhe çantën, gjdo herë që marrë kamerën me vete, duhet të marrë edhe një çantë të madhe, sepse kur nuk kam kamerën, marrë edhe një çantë të vogël që nxjerr thjesht brenda veçujin. Por tani me kamerën duhet ta kem brenda në çantë kur nuk e përdor. Kështu që ja uji, çelësat, puletën, edhe jemi gati, ikim. Bën, jo thjesht ftohtë, bën super ftohtë, nuk më pëlqen fare. Dua të vi Behari, nuk dua më. I'm feeling high when I'm low, I need it more when you're close to me, close to me. I'm feeling high when I'm low, I need it more when you're close to me. Mamka këtu që po la nena, babi këtu që po vjen, ç'a do bësh basalla? Ver. Jo, salat. Salat do bëjmë? Salat do bëjmë. Dhe bështi salata. Ti merë rosé. Rosé, aha. Të bardhë. Edhe bira. Edhe bira. Kemi verë rosé, verë të bardhë dhe verë bira. Sepse kemi porositur të hajmë mish pule edhe mish deri, bërdolka. Sepse kemi miq në salon. Kemi këtu Tezen, Gjagjiluanin, edhe do t'i shtrojmë tavolinën, do vjetë Tezja tjetër. Gjagjiluanin s'ka gëndë drejtë parë. A, vërtet, do hajmë tani.
Hajmë Dani. E? S'ke drita tapore. S'ka që të se. Ndrita. Ma shakojnë edhe kështu mua. S'ke nevoj. Për shumë drita. E kam edhe motra në dhom, që i thash, pritë të mbyll pak të bëj pak video, më tha, ja, ku do shkosh? Mos bëj video ri me mua. Pse nxjerr namin kështu? Nuk të nxjerr namin. Kemi erdhi, familja u mblodh edhe... Unë më shpërndajmë. E? Familja po mblidhet, unë po shpërndajmë. Po, që unë dhe të bëj banjë, se nuk kam bërë akoma banjë. Jam me robat e palestrës edhe nuk duroj më të rikështu. Dua t'i lej edhe flokët që i kam bërë me lak, që ka filluar magazin një dhimbje koke e mirë tani. Kështu që njerë banjë, pasaj ushim.